Më shumë mandarina për më pak thinja. Mandarinat janë dragumet më të shëndechme dhe më të pëlqyera nga konsumatori. Antioksidantët që gjenden tek mandarina ulin kolesterolin e keq dhe largojnë radikalet e lira në organizëm. Mandarinat janë shumë të pasura me fibra dhe stimulojnë rënien e peshë. Përveç mbi peshës, konsumi i rregullt i mandarinave ndihmon në ekuilibrin e tensionit të gjakut. Vitamina C tek mandarinat ndihmon kundër të ftohorës dhe forcon imunitetin. Vitamina C luan shumë rolin në trupin e njeriut dhe një prej tyre është parandalimi i thinjave. Cilat janë shkaqet kryesore të shfaqjes së thinjave? Studiuesit tregojnë se disa prej shkaqeve të mposhtme janë ato që na zbardhin flokët. Probleme në ushqyerje. Sipas studimeve, mungesa e vitaminave B12, zinkut dhe bakrit shkaktojnë shfaqjen e parakoshme të thinjave. Këto ushqyes ndihmojnë në procesin metabolik që u jep flokëve ngjyrë natyrale. Faktori gjenetik. Në shumë raste faji pas shfaqjes së hershme të thinjave qëndron te faktori gjenetik. Në këtë rast, thinjat janë realiteti pandryshueshëm. Ndotja mjedisore. Ndotja e përditshme që rrezikon flokun e dobëson shumë atë. Këto goditje të njëpasnjëshme shkaktojnë eventualisht zbardhjet e tij. Duhani. Radikalet e lira që prodhohen nga pira e duhanit shkaktojnë stres oksidues që dobëson prodhimin e melaninës dhe nxit zbardhjen e flokut. Stresi. Tensioni i lartë, stresi dhe ankthi janë ndër shkaqjet kryesore të zbardhjes së parakoshme të flokut. Flokët që bien si pasojë një ndodhje traumatike apo stresuese mund të rritë sërish, por kësaj herë të thinjur. Tiroidia. Ekspertët thonë se njerëzit që vuajnë nga tiroidia kanë tendencën të thinjë për para kohë. Por si ndihmojnë mandarinat kundër thinjave? Së pari, duhet të dimë që thinjat shfaqet kur në organizëm mungojnë ushqyesit kryesor, pra vitaminat, mineralet dhe antioksidantët. Një prej vitaminave kryesore kundër thinjave është ajo B12, që gjendet në shumicë tek mandarinat. Kjo vitaminë e rëndësishme ndihmon duke ngadalësuar gjithë procesin e thinjave. Vitamina C ndihmon trupin të prodhojë më shumë kolagjen. Vitamina A, e cila gjithashtu gjendet tek mandarinat, ndihmon flokun të jetë më i hidratuar.